Zot Arifi, çka do të thoshte për Kosovën nëse mbetet jashtë procesit Berlinit? Është një temë shumë më e thellë se sa që po e diskutojmë. Mas pari, qeveria e Kosovës me këto veprime faktikisht po e krijon temelet e një zorë qore në Ballkan, ajo është Kosova. Qeveria e Republikës Kosovës po bën zorë qore Kosovën. Po, në rast se na përjashtojnë për procesit Berlinit, kur Serbia s'kish mujt me dëmtu ma shumë Kosovën se sa që Kosova për dëmta vehtën. Normalisht që s'është fundi i botës, për që ka ndodhë? Spori, nuk është që po bëm presion të vendet për dëmë e bëne i farë presioni, po vetëm është produkte sërbës për dëmë i lanë Kosovë, jenë zgjedhjet. Sa ma shumë që të afrohme prej zgjedhje, frika është me e madhe që kësë qeveri të e po edhe vidon para disa ditëve që se do të në gjitën ka patriotizmi dhe ndjenja nacionaliste, ashme e rikshme është veprimet e qeveris që kanë me bo për me ngrit, për me praktikisht emocionin patriotik të kënjërzit. E me 14 tëtorë jem shumë a ofër zgjedhjeve, është shumë e frikshme që veprimet që do t'i merë qeveria mujnë me na përjashtu për i procesit Berlinit. Një prej gjonaf, se nuk është vetëm tema e siguris, unë e po sarazin tha, e kemi regullu qashtin e unë mikot, kemi bo koncesion, Kosova do të ketë asteriksin, dhe risot fillon implementimin e marveshjes të ohrit, pastaj do të vendosën edhe këto skanerat e siguris në shumë vene, e për tha, kushtet për indro Kosova jo për jo, dhe më thonë, në ka asë një stabilitet në qëndrime, për shumë qka, për shembol, procesi i Berlinit në ka rrujt edhe nga Balkani hapër, se nuk e përmendëm rrasisht. Mos të ishte procesi i Berlinit, atëherë do të kishte sukses e procesi i Balkani hapër, dhe më thonë një proces në cilin Kosova ishte e përjashtuar, faktikisht edhe nuk ishte asë qëndërimi i vendit. Të pësi që kemi thënë, shpesh e kemi kujtuar edhe në këtë studio, ka pasur fjalimet të kryeministrit Kurti, ose atëherë kryetarit të vetëvendosjes, kundër procesit Berlinit, pastaj këthim ka procesi i Berlinit për të kundështuar Balkanin e hapur dhe tash jemi sërish në pozicion kur për i thuet jo procesit Berlinit për në një arsiv. Po, kur i thuet jo procesit Berlinit, faktikisht ti i për i len opcionit e hapura për proceset tjera, cili proces tjetër është alternativ nga procesit Berlinit, është Balkani i hapur në cilin Kosovë është i përjashtum dhe nuk besoj që ka vullnet politik të ndoj subjekt politik me ju bashku, ose ndoshtë të nëjkani një, po shumica e poplit Kosovës nuk i ka. Ne po flasim... Shpejdi e sa po kthehet zoti Kurti në rizin, pra ka qenë kundër procesit Berlinit, fillimisht. Pa i ka qenë kundër çdo procesit, akta kanë votu edhe kundër përfundimit të pavarësisë mbi këshyrur Adriatik, pa i kemë harru këtë gjona. Në parlamentin e Kosovës, Levizja Vetëvendosje ka votu kundër përfundimit të pavarësisë mbi këshyrur. Në parlamentin e Kosovës, Levizja Vetëvendosje ka votu kundër mësasë. Po i kemë harru këtë gjona, dhe në harruën, nuk po këthejme shumë edhe pse, po ka tendens njërës me au përkujtu qëndrimet, po ajo është kajtë tem tjetër. Përveç këtyre, përveç dameve, na shqiptartë duhet me ditë se jemë pëmdokot populli i vetëm në Evropë që edhe në masë mirë të që ka të ndodhë izolimi. Ne jemë shqiptartë, dhe me thonë këta në të kufinit, nuk e kemi pasë, po Shqiprinë. Me Shqipërinë. Duke u krahasuar me Shqipërinë, duke pasë frasë. Gjdo politik që e izolën Kosovën nga gjdo proces, edhe nëse dalin do numra interesant, ne im humësi. Dhe në këtë proces i Berlinit nuk është që do të na dëmtoj vetëm nga temat sektoriale, por Kosova po e si një vendi izolun, pra, po e vetë kryon një farë dhe imazhi shumë të keqë, tek bizneset gjermane, tek bizneset evropiane, një biznesmen serios, kur nuk interesohet për një vend, pa u interesu mas pari se qëli është pozicioni shtetit tem dajtina. Kosova e përjashtuar nga procesi Berlinit, po thamë kushtimisht, dhe në intervistën e presidentit, dhe presidentës, unë e poshtë një siguri mes rreshtave, a ishte e bindon, mund t'jem gabim, po e pota një bindje që aje po edin që kanë me nga përjashtu prej procesit Berlinit. Mund t'jem gabim,
nëse sheh formën që ka thonë, e krijova qatë përshtypje se qeveria Kosovës në base nuk e kon